Zë vend kryetari i komunës së Preshevës, zotëri Jarmen Daliu, ka pritur në takim kryetarin e trupit koordinues, zotëri Zoran Stankovic. Në takimin e ditës sot me temat të cilat u prekën njëshin të shumëta, si shfrytëzimi i 104 milion dinarve të ndara nga trupi koordinues dhe si po ecin punët në teren, çështja e kalimit kufitar Miratot Sllojan, së dhe një teme cila ishte prezente me qenë se është dita pare shkollës e të gjithë nxënësve, ishte edhe çështja e teksteve shkollore. Takimi i ditës së sotme kishte të bënte me punët të cilët po zhvillohen në vend me mjetet e ndara nga trupi koordinues, ku zëvendës kryetari zotëri Aliu tha se deri në fund të vitit mjetet do të harxohen. Temë tjetër që sot ishte prezente ishte edhe çështja e teksteve shkollore, ku zotëri Stankovic premtoi se do të na ndihmojë në zgjidhjen e këtij problemi. Sot patëm mysafir zotrin Stankovic, përfaqësuesin e trupit koordinues, një institucion me cilin Komuna Preshevës bashkëpunon në shumë sfera. Takimi sot u shfrytëzua për të biseduar lidhur me projektet dhe iniciativat të cilat po përkrahen me mjeta financiare nga ky institucion. Me trupin koordinues 104 milion dinar, të cilat po harxhohen për infrastrukturë, njoftova zotrin Stankovic se rritëshmëria këtyre projekteve është në vazhdim e sipër dhe se mjetet do të harxhohen brenda vitit fiskal dhe se nuk ka asgjë për të brengosur lidhur me këtë temë, pavarësisht asaj se ndoshta keni dëgjuar nga opozita se nuk do të arrijmë që mjetet të harxhohen, ajo nuk është e vërtetë. Projektet po rrjedhin edhe mjetet do të harxhohen deri në fund vitit pa asnjë problem. Tema të tjera, cilat i prekëm ato tani më që janë bërë zakonshme për ne, vendkalimi kufitar Miratos Llojan, çështja e gjyqit, edhe ajo që sot rastisi që të jetë me ditën e parë të shkollës, çështja e teksteve shkollore, e shprehëm pakënaqësinë tonë lidhur me vazhdueshmërinë e këtij procesi, e shfaqja pakënaqësinë kështu timën se edhe pse nivelin e përgjegjësisë të cilën e ndjejmë për se si ka rrjedh që ne edhe sot përballemi me këtë problem është i vogël krahasim me nivelin e përgjegjësisë të cilën e ndjejmë sot si përfaqësues kushtetit lokal, e shpreha pavënësinë time lidhur me ecurinë e kësaj e zgjidhjes së problematike, nuk kanë ecur gjëra si duhet, numri i teksteve i cili është premtuar se do të bëhet gati për nxënësit tonë nuk është ai i cili është premtuar, kemi arritur që të sigurojmë vetëm 5 tekste në gjuhën shqipe, po punohet që brenda një muaji të sigurohen edhe 8 tekste të tjera. Ky nuk është numri i cili është proklamuar në shkurt këtij viti, ku është thënë se gjithsej 43 tekste shkollore në gjuhën shqipe do të bëhen gati për nxënësit tonë. Është tragjike që ditën e parë të shkollës pushteti lokal duhet t'i ofrojë nxënësve edhe me këtë brengën që ky problem po zvarrit edhe nuk po zgjidhet. Nga zotri Stankovic e mora zotimin se me një koordinim më të mirë fillt me Këshillin Nacional, një institucion i cili e ka përgjegjësi edhe i cili nuk ka qenë kryet e tyre siç duket, dhe që pas zgjedhjeve për Këshillin Nacional të formohet një grup punues i cili do të merret më intensivisht me këtë problematikë dhe po shpresojmë që në një afat kohë të shkurt edhe kjo çështje të zgjidhet. Paka shumë këto ishin temat cilat i prekëm, dhe më thonë projektet infrastrukturore me cilat po finansohen nga trupi koordinues, biseduam edhe për çështjen e teksteve shkollore. Më në fund një lajm pozitiv, ju e dini se vitin e kaluar subvencionet për bizneset e vogla dhe të mesme nga trupi koordinues nuk janë implementuar, duhet ta theksoj se këtë vit do të implementohen dhe se trupi koordinues ka ndarë një buxhet prej 40 milion dinarësh, si buxhet i cili mund të shfrytëzohet nga bizneset e tona për të përmirësuar mënyrën e funksionimit tyre. Zyra për zhvillim e komunës Preshevës do të jetë në dispozicion për përpilim dokumentacionit edhe po shpresoj që do të arrijmë që këtë vit të tërheqim investime për bizneset e tona. Gjatë paraqitjes për media të zotëri Stankovic, a i tha se në këtë takim kemi biseduar për shumë tema. Në veçanti mungesa e teksteve shkollore dhe realizimi investimeve në fushën e infrastrukturës, që dha i njoftoi se trupi koordinues ka ndarë 40 milion dinar, ku mundësin për këto mjete e kanë të gjitha bizneset e vogla dhe ato të mesme. Vidi tek, iz koordinacijog tela, znači svi radovi koji se izvode na teritoriju opštine Preševa, postoji, kontroliše i njihov kvalitet i realizaciju CIP. I oni su, mislim, ti koji prate
kvalitet radova i način i brzinu izvođenja i u tome učestvuju. Sve ono što se potpiše i sve ono što se uradi u periodu, onda opština podnosi preko koordinacijog tela zahtev za isplatu radova koji se čine i onda koordinacijog telo, to je služba koordinacijog, finansijska služba koordinacijog tela prosleđuje to trezoru na isplatu. I tu nema nikakvih problema, nema nikakvih zastoja. Nadležne inspekcijski organi imaju pravo da izvrše uvid stalno u ta sredstva i u te aktivnosti koje radi opština. Oni to rade na način koji je propisan zakonom i mi u ovo što je, ovo je veoma dobro, dobra vest, da ćemo ove godine i pored ostalog smo i ovde, sva sredstva koja su određena ili koja su odobrena opštini Preševo biti utrošena. Danas 3. septembar mi smo imali za ili isplaćeno je negde oko 40 miliona dinara od 104 miliona, dok su sve ostale aktivnosti koje, vi znate da sredstva koja su odobrena su u iznosu od 104 miliona, dok su sva ostala sredstva koja treba utrošiti, radovi na tim projektima su u toku i po završetku svakog od tih radova bit će isplaćena. Imamo uveravanje, kažem, i ovog kontrolnog organa kao što je CIP, da će svi radovi biti završeni u roku i isplate će biti u roku onako kako je predviđeno. 40 miliona su, kao što i sami znate, za sve tri opštine. Biće do 10. septembra raspisan konkurs, imaće pravo da se jave sva mala i srednja preduzeća. Oglasi će biti na svim mestima gde je potrebno, biće i u sredstvima javnog informisanja i očekujemo kao i do sada da imamo veliki broj zahteva i do kraja oktobra, to je početka novembra, očekujemo da se ugovori sa onima koji dobiju potpišu i da sredstva budu isplaćena polovinom novembra meseca ove godine. Mjetet e trupit koordinuje sprej 20 milion dinar janë mjetet për të gjitha bizneset e vogla dhe të mesme. Mjetet këto të ndara për tri komunat, Preshev, Bujanoc dhe Medveqë.